Rruga Aleksandër Goga është një prej arterieve më të gjata dhe më të rëndësishme të qytetit të Durrësit, e cila nis tek Muzeu i Dëshmorëve dhe përfundon në Bregdet në Porto Romano. Gjatë gjithë gjatësisë së saj, rruga kalon në zonën tepër të banuar, por shumë më problematik sa i përket sigurisë së qytetarëve, rruga bëhet në gjysmën e dytë të saj duke filluar nga varrezat e vjetra deri në fund. Ajo kalon mes përmes zonës së spitalës dhe rruga nuk ka absolutisht asnjë lloj sinjalistike vertikale. Kjo pjesë e kësaj rruge është rikonstruktuar plotësisht disa vite më parë, por gjendja ka mbetur ashtu siç u la. Pa shenja paralajmëruese për këmbësorët dhe për automjetet dhe pa semafor. Rruga ka degëzime të shumta për në zonën e banuar në të dy anët e saj dhe pikërisht këto degëzime paraqesin rrezikun më të madh. Nga ana tjetër, duke qenë pak larg qytetit dhe larg syrit vëzhgues të policisë rrugore, shpejtësia e automjeteve këtu është dukshëm më e lartë dhe jashtë çdo limiti. Këmbësorët që duan të kalojnë rrugën nga njëra anë në tjetrën rrezikojnë jetën në çdo moment. Banorët ankohen rreth kësaj problematike, ankesa të cilat kanë gjetur pasqyrim edhe në ekranin e televizionit Adrianet. Por asgjë nuk ka ndryshuar. Rruga kalon edhe pranë shkollës nëntëvjeçare në Im Babameto, duke e bërë akoma edhe më të mpret këtë problem. Fëmijët nuk munden kurse si ta kalojnë këtë rrugë të vetëm, pasi ata janë gjatë gjithë kohës të rrezikuar nga automjetet e shumta, të cilat kalojnë edhe me shpejtësi të lartë. Atje duhet ishte semafori dhe rreth rrotullimi, ose edhe një mbikalimi është i domosdoshëm aty. Në kthes, te kthesa që na vlashin, që kthen për 100 vlash, te kthesa duhet patjetër semafor ose diçka të tillë. Se këtu këta harbojnë ecin me shpejtësi. Neve kemi kërkuar, unë jam edhe kryetari i bordit të nxënësve të shkollës dhe kemi kërkuar këtu ke shkolla për semafor. Dhe kemi bërë jo kërkesë ke drejtoria, jo ke policia. Deri tani dy aksidente janë bërë. Dy fëmijë kanë vdekur. Një në klasë parë, një në klasë tretë. Do më thënë këtu duhet me pa tjetër një semafor? Po, duhet semafori pa tjetër. Vetëm kjo është... Unë iki në punë që në orën 5 e gjysë, fmit vinë vetëm shumë të rizikuar, janë me mera, kiki, po qërë të bëjt? Qërë të bëjt? Tani shpresojmë që bashkia të bëjt punë, sepse nuk jashtë vetëm fmija im, janë shumë fmi që edhe janë bërë plot aksidente këtu. Si me të rritur, si fëmi, si... Semafor s'ka, po, semafor mungojnë, një policë, apo qatë një penges, asë një fare. Edhe makinat, po, si që dini motorin t'ikin, kemi frike dhe ne që jemi të rritur, jo fëmit. Kjo rruga është temi ngarkuar, është temi ose dhe mi ngarkuar, trafik, shkolla është afrë këtu, njën me qindra nxënës. Do të thotë është në mënyrën më kategorike e domosdoshme një semafor ose një policë qarkullimi se vinë makinat e hidrokarburëve nga universiteti poshtë nga rruga e Knetës, vinë të tjerat nga Durrës, vinë Porto Romano, zbotet, është në mënyrën më kategorike e domosdoshme. Pra nuk ka pse pyet, as gazeta, as shteti, as kush. Letë vend semaforët, letë vend tabelat, se ka ndodhë kush disa përplasje këtu. Edhe biçikletat janë karambolu në veti, vajalli makinat. Në munges të semaforve apo kalimeve të ruajtura, mbikalime do të ishi një zgjidhje praktike për fëmijët dhe banorët e zonës. Por as këto të fundit nuk janë vendosur. Porto Romano është shëndëruar tashmë në zonën industriale dhe fluksi i automjeteve vjen gjithnjë në rritje. Pikërisht për këtë arsye, masat për sigurinë në rrugë duhet të ishin parësore, ndonëse realiteti është krejt i kundërt.